Horoskopi ditor e premte 12 gusht 2022. Dashi, jeta në çift do të jetë ajo që keni ëndëruar. Fantazia nuk do t'ju lërë të mërziteni dhe do të merrni sigurinë që aq shumë e keni pritur. Përfitoni sa më shumë. Beqarët do të kenë shumë dëshirë të fillojnë një lidhje. Pa e ditur se jo gjithçka shkon gjithmonë mirë në dashuri. Matuni mirë përpara se të hidhni një hap. Mos harxhoni para pa kursim sepse do të jetë vështirë të ekuilibroni buxhetin sërish. Demi, jeta në çift do të jetë shumë e lehtë gjatë kësaj dite. Do të kaloni momente të mrekullueshme pranë atij që dashuroni dhe do të diskutoni edhe për një çështje mjaft të rëndësishme. Beqarët do të kenë më shumë besim tek vetja. Një shoqëri e re shumë shpejt do të kthehet në dashuri. A nuk është kjo ajo që keni menduar që në fillim? Tregoni sa më të rezervuar me shpenzimet që të ruani ekuilibrin financiar. Binjakët, nuk do të jetë dita spak e mirë për dashurin. Bashkëpunimi kohëve të fundit të rrezikon të prishet. Mendohuni mos shkaktoni dëme shumë të mëdha. Nëse jetoni vetëm, përgatituni për një ditë të bukur. Yjet do t'ju ndihmojnë të keni një takim të papritur. Në planin financiar është e nevojshme pak maturi. Financat do të jenë të mira, por do të keni tendencë të shpenzoni shumë. Gaforia. Klima për pjesën më të madhe të atyre që janë në çift do të jetë pasionante. Edhe jeta seksuale do të shkojë më së miri dhe do të keni të njëjtat tërheqje si në fillimet tuaja. Beqarët do të kenë një jetë të qetë edhe pse pa mundësi për takime. Bëni edhe pak më shumë durim. Kujdes me ekuilibrin financiar dhe mos merrni asnjë hua sepse nuk do të keni mundësi ta shlyeni më vonë. Luani. Nëse jeni në çift, bëni kujdes nga keqkuptimet që mund të lindin. Mendohuni që t'i shmangni ato sa më shumë të mundeni. Për beqarët pritet një ditë entuziaste në dashuri dhe plot pasion. Në përgjithësi, do të jetë një ditë e mirë për projektet e së ardhmes tuaj. Në planin financiar nuk do t'i zgjidhni ngadalë problemet, por do të kërkoni zgjidhje të menjëhershme. Kërkoni ndihmë nëse ju duhet. Virgjëresha. Çiftet do të kenë një ditë përgjithsisht të qetë dhe pa probleme. Gjithsesi, bëni kujdes me ato që do të thoni për të mos nxitur konflikte. Beqarët do të flirtojnë së tepërmi sot. Ata që pëlqejnë një lidhje të qëndrueshme do t'ju realizohet dëshira. Në planin financiar duhet të bëni shumë kujdes. Planetet mund të ndikojnë negativisht tek ju. Vetëm disa do të mund të përfitojnë nga ndonjë trashëgimni. Peshorja. Nëse keni bërë plane në sektorin e dashurisë, ka mundësi që t'u plotësohen dëshirat. Mos hezitoni të deklaroni ato që ndjeni dhe të thoni po. Fal planeteve nuk do të keni asnjë rrezik që të bëni gabime. Çiftet do t'i përkushtohen më tepër njëri tjetrit dhe besnikria do të forcohet. Në planin financiar nuk duhet të ndërmerrni asnjë operacion sepse shumë shpejt do të pendoheni. Bëni kujdes. Akrepi. Nëse jeni në çift, jeta juaj ka rrezik të jetë mjaft e turbullt. Nuk do të doni të bëni as lëshimin më të vogël dhe partnerit sa më pak. Mos rëni dakord për diçka mund të sjellë goxha debate. Bëni kujdes. Për sa i përket beqarëve do të kem fat dhe takime me shumicë. Mos u tregoni të turpshëm. Shikoni mirë atje ku do të shkelni në sektorin e financave sepse mund të rrezoheni. Hiqni dhe disa kursime më njanë. Mos i shpenzoni të gjitha. Shigjetari. Dashuria do të shkojë më së miri gjatë kësaj dite dhe zemra do të gëzojë së tepërmi. Ka mundësi që disa të shkojnë edhe në ekstaz. Përfitoni sa të mundni nga orët që do të kaloni pranë partnerit tuaj. Klima edhe për beqarët do të vi duke u përmirësuar. Mundësit për të takuar persona interesant do të jenë të pafundme. Për sa u përket financave, do t'ju vini fresh shpenzimeve dhe ato do të jenë të stabilizuara. Britsjapi. Gjatë kësaj dite, si ata që janë në çift, ashtu edhe beqarët, do të jenë mjaft joshës dhe sharmant. Mos u druani të thoni gjithçka që ndjeni. Ata që janë në një lidhje do të kalojnë momente romantike, ndërsa të vetmuarit ka mundësi të ndryshojnë status. Përsa u përket financave, duhet të shmangni me çdo kusht investimet për diçka, sepse ky do të ishte gabimi që do t'ju fundoste. Ujori.
Ata që janë në një lidhje do të kalojnë një ditë zakonshme dhe pas gjë të veçantë. Mundohuni të paktën të mos krijoni konflikte. Takimet e beqarëve do të jenë eksplozive. Tregohuni të vëmendshëm dhe përfitoni nga ato, sepse do të ndiheni mjaft mirë. Financat do të jenë pozitive. Do të keni besim tek vetja dhe do të kryeni transakcione shumë të rëndësishme. Më në fund. Peshqit. Mos u tregoni shumë kërkues me partnerin tuaj gjatë kësaj dite. Nëse nuk doni të lindin probleme në çift, nuk mund të merrni gjithçka me një herë, bëni durim. Beqarët do të influencohen nga yjet. Ka mundësi të fillojnë një histori dashurie e cila do t'ju sjellë kënaqësi pafund. Gjërat do të jenë më të thjeshta në planin financiar. Do të mund të shpenzoni edhe pak më shumë se kohët e fundit. Do të ndiheni të lumtur.